Ariela dhe Aldisoni të dashuruar prej 4 vitesh, bie fabula e tragjedisë. Vazhdojnë hetimet në lidhje me ngjarjen e rëndë të ndodhur në Tiranë, ku një 23 vjeçar qëlloi me 3 plumba ish të dashurën e tij dhe më pas ka qëlluar veten. Burime konfidenciale bëjnë me dije se mes të rinjve ka pasur një lidhje dashurie prej 4 vitesh, por ishin të ndarë prej 2 muajsh. Ariela Murati u vra me 3 plumba përballë Fakultetit të Mjekësisë në Tiranë. Pas ekspertizës, bëhet me dije se plumbat e kanë prekur 21 vjeçare në kokë, në këmbë dhe gojë. 23 vjeçari pasi ka qelluar për vdekje ish të dashurën, ka qelluar dhe mbi veten e tij. Në këto momente ai gjendet në gjendje kome në spital.